Në Hag ka nisur dita e tretë e dëshmisë së James Rabin. Dëshmitari i mbrojtjes Hashim Thaqit. Gjatë seancës Rabin u pyet nëse kishte dieni për ndonjë kërcënim të mundshëm të bërë nga Thaçi ndaj dy anëtarëve të delegacionit kosovar në Rambuje, të cilët nuk ishin pjesë e UÇK-s. Ai deklaroi se nuk kishte dieni për ndonjë kërcënim fizik. Nuk kam qenë në dieni për ndonjë kërcënim fizik nga ana e Thaqit, por duhet ta dallojmë presionin fizik nga ai moral apo ideologjik, tha Robin. Ai theksoi se vetë Hashim Thaçi ishte në pozita të vështira në Rambuje dhe ishte vënë në një presion të drejtë për drejtë diplomatik nga sekretarja amerikane e shtetit të asaj kohe Madeleine Albright. Sekretarja Albright e ka kërcënuar Thaçin në mënyrë të drejtë për drejtë, duke i thënë se nëse nuk nënshkruan dhe i lë njerëzit pa mbrojtur nga serbët, pasoja do të jenë të rënda, deklaroi Rabin. Ai shtoi se edhe figura të tjera politike shqiptare si Adem Demaçi ishin përballur me forma të ngjashme presioni në atë periudhë vendimtare për Kosovën. Gjykatësi Fergal Jr. gjatë seancës së sotme publikoi një pjesë të një dokumentari të vitit 2000 nga BBC, ku ish sekretarja e shtetit Madeleine Albright i referohet Thaçit si lider. Gjykatësi tha se një ditë më parë Rabin deklaroi se Adem Demaçi ishte lideri. Rabin u përgjigj se Demaçi ishte një person me status të lartë në Kosovë, në lartësinë e Nelson Mandelës, por ai korrigjoi gjykatësin sa i përket deklaratës së Albright. Unë mendoj që ajo ka zgjedhur me kujdes fjalët e saj. Ajo nuk tha lideri, por një prej liderëve, dhe ka një dallim të madh. Ajo e krahasoi me Gary Adams, një lider që e drejtoi kombin drejt lirisë, tha Rabin. Ne donim që ai të kthehej në një udhëheqës të një kombi, që me shpresë do të ishte i lirë, por ju korrigjoi. Ajo tha një drejtues të një grupi, një drejtues i një delegacioni që ishte zgjedhur nga delegacioni shqiptar. Ai ishte një prej, kishte një pozicion udhëheqës. Edhe nëse ka thënë udhëheqës i delegacionit, kjo është e saktë, shtoi Rabin.